Përshëndetje Flora, për juve atje në studio, përshëndetje dhe për gjithë shikuesit e kanalit 10. Ne ndodhemi te kuvendi i Kosovës, ku afër vetës kam deputetën e lëvizjes vetëvendosje Saranda Bukujevsi, një herit edhe antare e Komisionit Parlamentar për të drejtat e njeriut dhe barazi gjinore për të pagjeturit dhe peticione. Për të diskutuar me gjërësisht rrëth do të thotë qasjes e qeverisë e Kosovës për zbardhjen e fatit të pagjeturve gjatë luftës e fundit në Kosovë. Përshëndetje, Saranda. Përshëndetje. Atëherë zonja Bukujevci, gjatë ditës së djeshme ka pasur për të raportuar kryeministri Abdulla Hoti në Komisionin Parlamentar. E dim që është dërguar ministri i Drejtësisë Selim Selimi. Keni pasur kritika të ashpëra, do të thotë ka pasur kritika të ashpëra nga opozita, si është një keqasje të qeverisë së Kosovës në zbardhjen e fatit të pagjeturve? Kjo qasje është jo serioze, edhe shihet sa e ka më rëndësi qeveria që është në të pagjetunve. Nuk mjafton të kemi retorika të njëjta që janë që 21 vite, domethënë prej përfundimit të luftës. Ka disa probleme edhe me vetë mënyrën se si janë qasë komisionit. E para është e detyr e qeverisë të raportoj para komisionit. Do më thonë, po filloj me pjesën e parë, ku kemi qukër kesën si lëvizje për zëvendës kryeministrin Driton Selmana, i cili këthen mas kërkesës e dytë përgjigje që kjo temë është konsumua dhe e zauruar. Që, sinqerisht, është nuk mundë me gjithë fjallë me përshkru këtë pjesë, do më thonë, përveçtira është dhe paftyrësi para familjarëve të thuhet një gjë e tillë. Mbas kësajna, me incitimin mas andaj të pjesës tjetër të komisionit që të thirën instancat më të larta, në këtë rast kryeministri, ministri i drejtësisë dhe ministri i punëve të jashtme, të cilët kanë qenë pjesë e delegacionit të takimeve që i kanë pasur në Washington, edhe një të nko me kërkesën tonë që thirët edhe komisioni qeveritar për, jo vetëm për të raportu, po për të pa se që ka mundimi ne si komision me ju ndihmu. Dëmë thënë, kanë qenë kërkesa për dy takimet të ndamas. Marim përgjigje që do të marim pjesë, në momentin e fundit të rje këtë kryeministri, pa ndoj arsye valide, njëtën edhe ministria e punve të jashtme. Dhe njëtën ko që ka ndovë, është që sielin komisionin qeveritar pa fajnë e ty në me të njëtën ko. Edhe në aste një moment nuk kapën në temën për që ka jenë ftu, që ka qenë zotimet në Washington. Përshkak që është shumë problemi madhë në mënyrën se si është adresu që është jate pagjeturë. Së pari është vetëm një fjali rrët kësojna, po me të njëtin paragraf hynë edhe të zhvendosurit edhe refugjat, që nuk ka të bëj njëra me tjetrën, edhe tjetra si mund është me arrit me pas një marveshje me Serbin, që këto temat të trajtohen të barabarta, po edhe vetë që është jate pagjeturve të trajtohet në form të barabart. Problemin tjetër që e kam, është që në një moment, pari Ministri Selimi në asë një moment, në fakt nuk mi është përgjigjë pytjeve specifike që i kam pasë në këtë paragraf të më thonë të zotimeve, plus a i folë në emër të subjektit të tip politikë. Më falë, je pjesë e qeverisë, je Ministri i Drejtësisë, dhe imagino në momentin kur ti nuk ki pajtim për brenda për qështjene të pagjeturve, i referohësh kësoj qështje si subjekt politik, edhe thot që në Bruxelles, nëse nuk jenë tema e të pagjeturve, nuk do t'jenë pjese e bisedimeve. Ke qenë pjesë e zotimeve që janë marë në Washington. Vetë vetë jua, ajo është problematikë. Dhe më thonë, qysh dojnë masanej me trajtu këtë qështje, përtej në Bruxelles, nëse shkojnë në formatin e njëjtë si që ka ndodhë në Washington, atëherë nuk je duke trajtu që është në të pagjeturve. Tu të ishtë atë ndëllidhem, zonja Bukujevci, ta shë një kote gjatë të thotë institucionet e Kosovës kam premtuar që zbardhja e fatit të pagjeturve do tjetë pjesë e dialogut Kosovë-Serbi. Ta shë shohim, si është një do të thotë jo, a shpresoni që për mes dialogut Kosovë-Serbi do të zbardhet fatit të pagjeturve? Kushtëzimi është dashtë të bëhat qysh në fillim të dialogut, mendoj që shumë vonë
tani të flitet. Përveç kësojna, vazhdon retorika e një që ne po flasim për të pagjetunit. Nuk mjafton vetëm me fol për të pagjetunit. Duhet me pas kërkesa konkrete, ka shi sërbis, njëtën kohë me këto kërkesa konkrete me ba presion edhe të komunitetin ndërkombëtar, që t'i bëhet presion i dyfisht sërbis, shkojnë totalisht të papregaditun, të pa informum rreth kësoj çështje, edhe nuk mjafton të thuhet se do ta përmendim çështjen e të pagjeturit. Jo, duhet të kushtozohet Serbia me të pagjeturit. Do të thonë nuk vazhdon asgjë, nuk ish dash në fakt në fillim të bisedimit, do të thonë të ketë bisedime me Serbin pa u trajtuar çështja e të pagjeturve. Duhet të jemi serioz edhe duhet të trajtojmë çështjen e të pagjetur me dinitet për brenda Kosovës, para se të mërim karshi Serbisë. Serbia vazhdon me trajtu si shtet në këtë formë si trajton për shkak që ne nuk jemi, të më thonë, me qeveri deri më tani, po edhe si shoqni, ka qenë thirrje ime edhe më herët edhe tani, duhet të jemi krah familjarëve edhe t'i përkrojmë familjarët që ta qojmë këtë tem për para. Nuk është vetëm obligimi familjarëve, është i obligim i komple sferës e politikës tonë, qeveris, parlamentit, njajt edhe shoqnis tonë që çështjen e të pagjeturve ta trajtojmë. Tjetra, nuk përfundon çështja e të pagjeturve vetëm me zbardhjen e fatit të personave të pagjetur, më thonë. Shkon për te jasajna. E drejta për ta ditë, e drejta për drejtësi, drejta e familjarëve, dhe më thonë që jam balafaqu me këtë qështje, tash e 21 vite, shkom për te i vetëm qështjes zbardhjes së fatit të pagjeturve. Dhe më thonë, nuk përmbyllet kjo temë me aqë. Sonja Bugojevci, shumë faleminderit për jush, faleminderit për këto informata, ndoshta që ndahet për neve, por edhe për shikuesit tanë. Të lutem, për mua është shumë e rëndësi, edhe për lëvizjen është shumë e rëndësi që, do të thonë, njët, kjo temë të trajtohet me dinitet, edhe dytë të kemi hapa konkret, do të thonë, edhe me të vërtetë ta zgjidhim këtë çështje, se ne mundemi vetëm me imagjinu në për çka po kalojnë familjarët. Faleminderit shumë prej teje. Atër Flora, ne ka që këshim nga kjo lidhje direkte, se bashko ishim me deputetën e Levizjes Saranda Bukujevsi. Kujtojmë Flora se familjarët e të pagjeturve tashë 21 vjet kanë mbetur të zhgënyrë nga institucionet e Kosovës në zbardhjen e fatit të më të dashurve tyre. Kujtojmë se janë mbi 1600 personat të zhdukur gjatë luftës së fundit në Kosovë. Kisha lënë ndjenjen të kjo, Flora? Po, Albana, faleminderit.